Gjëmome mjaft i dimshëm ka prekur së fundmi jetën personale të moderatorës së njohur shqiptare Alketa Vejsiu. Përmes ke postimi prekës në rrjete sociale, ajo ka ndarë me ndjekësit e saj lajmin e hidhur për ndarjen nga jeta të qenit të saj të dashur, i cili kishte qenë pjesë e pandashme e familjes për më shumë se 10 vjet. Kjo humbje ka lënë një boshllëk të madh në zemrën e saj dhe ka prekur shumë nga fansat dhe ndjekësit e saj, të cilët janë solidarizuar me dhimbjen e saj. Alketa, e njohur për natyrën e saj të ndjeshme dhe afërsinë që krijon me publikun, ka shprehur emocionet më të thella në këtë postim. Ajo e ka përshkruar qenin si një shok besnik, një pjesëtar të vërtetë të familjes, që i ka qëndruar pranë në çdo fazë të jetës. Në fjalët e saj prekse, ajo shprehet se edhe pse bëhet fjalë për një kafshë, rëndësia e tij në jetën e saj ka qenë e jashtëzakonshme, dhe se ai ka dhënë dashuri të pastër dhe të pakushtëzuar. Së bashku me mesazhin, Alketa ka ndarë disa fotografi të qenit të saj gjatë viteve që dëshmojnë kujtimet e bukura dhe momentet e pafundme të gëzimit që kanë kalluar bashk. Pamjet e publikuara sjellën një ndjesi melankolie, por edhe dashurie të sinqertë që lidh një njeri me një kafshë shtëpiake. Moderatorja thekson se qeni i saj nuk do të harohet kurrë dhe se kujtimi i tij do të jetojë gjithmonë në zemrën e saj dhe të familjes. Ky moment personal dhe prekës ka hapur gjithashtu një diskutim më të gjerë mbi lidhjen emocionale që krijohet mes njerëzve dhe kafshëve. Për shumë persona, kafshët nuk janë thjesht shoqërues të përditshëm, por mbështetje emocionale, burim dashurie dhe gëzimi. Humbja e tyre është shpesh e barazvlefshme me humbjen e një miku të ngushtë dhe dhimbja që sjell është po aq reale dhe e thellë. Në një kohë ku figura publike shpesh përballen me komente të përmbajtura, reagimi i ndjekësve ndaj postimit të Alketës ka qenë i menjëhershëm dhe i ngrohtë. Shumë prej tyre kanë ndarë historitë e tyre personale dhe kanë ofruar fjalë mbushëllimi. Kjo tregon edhe një herë sa i fortë është roli i kafshëve në jetën tonë, dhe se ndarjet më të dhimbshme shpesh janë ato që nuk thuhen me fjalë, por ndihen thellë në shpirt. Po ju, çfarë mendoni për këtë situatën? Komentoni mendimin tuaj dhe mos harroni të bëni like dhe subscribe.